Emri kthyer, muzikë të mirë. Më pranë se kur. Muzikë të mirë. Në fakt kishim shumë kohë që nuk shëndronim kaq afër që në fillim të sezonit tim të parë që nuk kemi qenë më. Kush do shifte body language do thoshte këta se kanë raportin të mirë me njëri tjetrin. Ndërkohë që kemi super, po thjesht kemi posturë televizive. Jo, thjesht po rrim kështu sikur gjasme po ruhemi nga Covidi. Jo, po ruhemi nga Covidi ç'është vërtet. Në fakt s'është gjasme, po ta mendosh. Eksakt. Po shtyem në çikun kështu, ja. Tani do bëhemi serioz. Po. Do të bëhemi serioz. Në fakt me Gentin është e vështirë të bësh serioz, ai qesh shumë në fakt, është nga ata personale. Po. Qesh shumë, bën batuta, në këtë moment e kemi gati për të performuar një këngë, është një super talent i cili ne vazhdojmë të themi promovimi talenteve të rinj, po ai më talent dhe aq i ri nuk quhet, pra aq kosa ka. Është talent i vërtetuar, se Genti na ka ardhur me një lajm të mirë, e ka fituar konkursin dhe spektaklin e Jeho që zhvilloi në Top Channel. Gendi urime! Mirë më njës! Neve na vjen shumë mirë në fakt që ti na ke ardhur me këtë super lajmë edhe që më në fund puna jote në i farë forme u shpërblye, se kështu ishte gjithë ky kompeticion për ty. I falenderoj gjithë, edhe gjithë artistat i përshëndes, kishin këngë shumë bukra edhe i uroj sukses e gjithë. Po më tregojnë çik atë ka ndikuar për ndonjë gjë, domethënë të ka ndryshuar një çik fama edhe populariteti tani. Si ndryshoi? Ne si ndryshoi? Atë ka smojnë gota në Instagram. Ta hall kishim, okay. E kanë pyetur qeshi një herë në fundit që e kisha të ftuar. Atë ngacmojnë, atë ngacmojnë më shumë gocat në Instagram tani. Është si prap. E shem se reagon vetëm me gjuhën e trupit, nuk e pranon, po patjetër që po, patjetër që po, fansat janë. Kush më ngazmon? Është i lidhur, moj, që nga i lidhur. Rimo, mos na shty fansat. Fansat sa po i kryojmë, dal nga dal, mos na shty ka qëtë. Kur je i lidhur, nga të smojesh më shumë, ki besim. A, e më interesant kur je i lidhur, thot Arjoni. A, është parti e mirë, thonë, pra e qëkosa është i lidhur, i bje që dikush e dashka. Që dikush e dashka. Interesant ju të ndështrim. Tani, me qënëse Genti është vetëm, nuk po e prezentojmë tastieristin. Se? Po pse, është vetëm, a i vetëm ka ardhur, nuk e shef. Jemi në fakt edhe me një personazh që ne kemi shumë për zemër, a i ka qenë përsëri në këtë program në sezonin e kaluar, është Alex sot me ne për të shoqëruar Gentin. Mirë më ngjes, mirë se ka ardhur. Faleminderit. Për neve është gjithmonë kënaqësi në fakt që të kemi edhe instrumentist, se pa juve këta të këndojnë sa të duash, kur s'kan muzikën në sfond, s'kan ç'a bëjnë. Alex, ti kur e ke nisur, po themi, dashurin tënde për piano? Në moshën 6 vjeçare. Kam bërë liceun artistik për piano, jam në Akademi të Artëve për Pedagogji Muzikore, në vitë dytë, edhe piano në kam për zemër. Po ty të nga të smajnë gocat në Instagram? Goca ime është kjo këtë. Jam dashuruar me këtë të mirë që kemi. Besoj që këtë do të kthesh tani më në një profesion për ty, apo jo? Po, një profesion më shumë. Jeni të pandashëm dhe nuk divorcojnë e kur, këtë po na thua. Që nga dhe besnik. Êshtë edhe besnik. Nuk do luash instrumentet të tjerë. I luaj po thjesht për mos t'i ngjesh. A, mi është dame gjona, mos t'i ngjesh hadrit. Mirë thot Gendi, në fakt, Gendi një gjë më bën për shtypje. Në pjesën më të madhe të kohës, këngët që ti përzjedh për t'i sjell covera janë të huaja. Nuk të pëlqejnë shumë këngët shqiptare? Jo, më pëlqen, po kënga ime shqiptare. Yay! Edhe këngën tënde akoma s'ta ke kënduar këtu. Do ta këndojmë një moment. Po në përgjithësi jo, në përgjithësi shoh që përzjedhjen tënde e ke te këngët e huaja, shpeshherë Shawn Mendes që të përshtatet mjaft mirë në fakt me vokalin tënd, shpeshherë edhe Justin Bieber ka qenë përzjedhja jote. Kush është i preferuari nga të gjithë? Vetja vetë. Jam se kjo qunë do bëjë sukses edhe që jam e bindur që e thash edhe pas kamerave është the next superstar. Po a i me modesti të plot e thaj që unë pëlqej vetëm vetën ti me kështu që superstarët në përgjithësi kështu janë pak të vetë pëlqyër. Mua më pëlqen që ka siguri edhe vetë besim. Qa do këndojmë sot? Do kënojmë këngën Maroon 5, Girls Like You. Girls Like You, më vëqen shumë. Alex, po, qëfar do të luajmë? Me mua e kishte. Unë do luaj piano, gjenë do këndoj. Pra të njëtën këngë do luaj. Mirë që na bëjmë gati, ndërsa do të ndjekim këtë performance live të Gendishës që ju mund të ndishtni, by the way, në Instagram, nëse nuk e ndishtni akoma Turp TV, po ashtu mund të ndishtni edhe Alexin që gjithmonë shoqëron artistët edhe që është shumë i talentuar në atë që bënë. Është performance live e Gendishës, është Maroon 5 dhe Girls Like You.
So 24 hours, I need more hours with you. You spend the weekend getting even, ooh. You spend the late nights making things right between us. But that is all good, babe. But I beg for, babe, play me close. 'Cause girls like you want a guy like me. So when I come through, I need a girl like you. Yeah, yeah, girls like you love for, yeah, me too. Come through, I need a girl like you. Yeah, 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 yeah. I need a girl like you, yeah, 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 yeah. I need a girl like you. I spent the last night on the last flight to you. I took a whole day of trying to get way up, ooh. We spent a day like trying to make that between us. But that is all good, babe. Well, I'll back with, babe, play me close. 'Cause girls like you want a girl like me. So when I come through, I need a girl like you. Yeah, yeah, girls like you love for, yeah, me too. I want, when I come through, I need a girl like you. Yeah, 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 yeah. I need a girl like you, yeah, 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 yeah. Maybe I'm 6:45, maybe I'm barely alive. Maybe I'm taking my shit for the last time, yeah. Maybe I know that I'm drunk, maybe I know you're the one. Maybe I'm better if you try. Tani, mos bën një herë tjetër pauza kaq të gjata se ne futemi direkt me Eduard Trokiti se mezi po pristin. Ndërkohë, kanë qenë ca këngëtar në festival që këndonin aq bukur sa që publiku i ndërpriste me Eduard Trokiti në mes. Kështu ishte edhe rasti në fjalë. Ndërkohë, do të komplimentoja të dy djemt, sepse një mendoj që shfaqja më e mirë e talentit është live-i. Do me thëmë, kur ti të gjonë një artist që këndon live, dhe sidomos i shoqëruar, po prap me aq mjeshtëri nga një tjetër artisti cili luan live dhe pa pas as partitin për para, pra i bje që ka luajtur me vesh komplet këngën, është mendoj një knajsi për ne që e kemi në studio dhe knajsi për ata që e kanë dëgjuar një performansë. Është e vështirë, Alex? Po, duhet studiosh. Që ta kesh më thjesht. E ke të thjesht sot të luash çfarë do lloj këngë, mjafton ta dëgjosh një herë, rindo ta luash. Po si i mbani mend ju se këngëtari mban mend fjalët, ju mbani mend notat që të gjitha? Të gjitha akordet. Ideja është nota sikur janë 75 nota. Jo, janë 75 janë të gjitha bashkë. Të tjera janë, por që kryesoret janë 7. 7, po. Do dish të përdorosh, ti lidhesh, edhe kjo është gjithçka domethënë. Domethënë nëse unë të them një këngë në këtë moment, ti do arrije ta luaje? Ta gjej një herë dhe është gati. Mirë, okay, sfidë që do ta bëjmë ndoshta në një moment tjetër. Do japim një. Si ti na prefën edhe tani po brisim këngën? Po çikur nuk e ka. Mua nuk më vini parë një këngë në mendje në këtë moment. Për shembull një këngë, pse ti nuk po më vjen ndonjë këngë. Se di çfarë zhanri ai dëgjon prandaj. Po ti mund zgjedhësh çfarë duash. California Love të Pakut. Jo, s'jam. Në ta përgatisim një moment të dytë. Alex, si vetë kryon muzikë? Po, edhe kompozoj. Jam në punimin e një studioje, që do arrishëm shpirt fundin edhe ligin e producentit. Më duket se dikush e di California Love, më duket. E di? E di ti California Love? Po, me lek. Hidhu, Arion, hidhu. E di apo jo me kitare? Di ta luash California Love? Po. Më jam pop music. E, shef. Edhe të drejtë ka se i përshtatet bukur në fakt shumë me zërin, edhe ne e kishim kënaqësinë që ta ndiqnim një performancë live nga Gendisha edhe nga Alex. Shumë na ju falenderojmë shumë që ishit me ne. Është gjithmonë shumë kënaqësi. Ju falenderoj. Faleminderit.
Ma. Kishim qef që Gentin ta kishim të ftuarin e parë sepse vitin e kaluar kemi patur një sezon shumë të suksesshëm edhe thash nëse do të ketë dikush që do të vitë performoj. Edhe Kelvit. Mbari ka ecur. Nëse do të jetë dikush që do të vitë performoj, thash patjetër që duhet jetë Genti, i shoqëruar edhe me Alen. Pas 4-5 muajsh do ndrosh përsëri kolegë kështu bie. Dgjoj, mirë më ka shkuar me kolegun e dytë, kështu që ndoshta edhe me të tretin. Ndoshta edhe me të tretin. Mirë, faleminderit shumë edhe një herë dhe të keni një ditë sa më të mbarë.